Leo? Leo? Leo, a je mirë duro të lutna? Kallzom shka, shka muj me bo? Oh, a mundesh me më çu veç deri te kerri? S'e di, s'e di bre. Mujna shte. Oh, çu valë. Çu valë se e fort jete, çu. Çu kapëm. O bre, as komt nuk janë tu majt. No, po më qëna po eci zhag. Jepi valë, çu. Çu. Oh. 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 Oh, ku a kerri? Qatje mrapa është. Oh. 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 Sol. Faleminderit që më nejte ngat në qatë moment që e bota. Jo, më s'bën hajgare, ajo sen s'ke. Po veç s'po di a muj me të nimu naj sen ma shumë diçka. Jo, tash jo ma mirë. Sigurt? Po bre, ma mirë. E qa ketën qato fjalë që mi the pak ma herët? Jo, nuk e ke meritu. Jo, a nuk e ni. Ti a the që s'kom ni, apo? Po, edhe besojmë që nuk di sen. Ani pra, përderisa nuk lidhet me ty, shumë ma mirë është mos me ditë hiç. Ha, okej, për mu s'është problem hiç. Nëse s'ka problem, pra, a po ecë rrugës sonë tash? Urdhno? Mos po trullav, po ec shumë rrugën. A e qite fytyrën e vërtet, a? S'besoj po është familjen mos më lodh. Ti u bone me nimu dikujt, a? O, valloj, s'ki faj ti hiç. Po kam faj une që mirrna me tyje. E zoti t'rujt me qika mirë. S'tha kërkush me u marrë. Jo, moj Sarë, e vogël je ti me ditë punët e mia. Qyre more këtë zojën. Pa, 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 pa. A, ke me erën, a? Po bre, po, heci qësoj, po zotin sa asoj, as emrin nuk ja vlen mi ani. Valloj, s'e di për ty, veç unë tjetër menim kom për to. A një mëre mo e menimin tanë? Qa në stash? E, qka kish, a s'ish mirë? A është të interesu qka qëm? Hajt, shko pa i të e, shko. Unë e besoj sën, thash. Po, po. Bye, bye. A s'po ki me kon me fol, veç me qato a? Me kon, me Sarën a? Po po dhe. Jo, më veç. Merr keq mos ja përshëndet, se ty ba se një mirë. Fort bre kom të lësoma. Shkoj ajo. Ti qysh je? Qysh me kon? A mirë po dokna? Valla jo hiç. Beso më dha zemra u kam dhënë. S'ka lidhje përballojëm. Veç a po më kallzon ti qysh e more vesh. A po më kallzon dhe tash? E, e kom po me sytë mi. Aha. E, a ke gabu i ke kallzu Sarës naj sen a? Jo, ma çfarë S'moj kësi sene unë, s'moj kësi sene me thonë. Mirë se ta po. E, një me, qëta shkoj të shku? Banes, pse? Me shpyta nëse kisha mujtë me të përcjell. Po më e qysho, edhe bile folim për qatë obligimin që ta kam. Çfarë obligime, bre? Jo, era, ta më rroje. Kom thonë unë, se herë kish nevojë, veç një telefonatë edhe. Hajde ecim, bro. Me këqyr Artin. A thu është gati, djali? Halla Art, ku je non? Që non, tu kthy prej aeroporti, po u nale me pushu pak qëtu. A e përcollët Agimin? Jo, jo. Veç e lam, veç e lam edhe u nisëm menjëherë. Aha. A je ngat me nanën se ka ardh daja e jom tu e bo bukën gati. Jo, jo, hani ju, hani se unë kom hangër. Ani, djali jem. Po, ashtu. A mundesh be nanë me këqyr edhe për Leon, ku është se jom bo marak për ta? Po ku me, ku me lyp aj nanë, ku me e gjetë, as unë s'po muj mu taku me ta. Mos harro se ato i ke vlla. Kërkush si ai s'të bëhet me nanën. Ani be nanë, ani që munona e gjej e takohem e foli me ta, hiq mos tani. Qashtu djali jem. Në mofsh, mos u vonu shumë se daja është këtu. Se di vallaj, se i kena do punë edhe te depoja. Ani bir, qysh të bohen punët? E me kon fole oj motër? Me Artin. Po, hala s'po më i ke marrë se i kishe edhe do punë. A bre motër, vallaj, të kom bo telashe, bre. Çfarë telashe, o Fadil? Allah ile mos fol pa lidhje. Jo bre vallaj, veç motër, ishalla, s'po di çka më, bo ma hallall, oj motër. Për çka o vllau jem? A për një kafshat buka? Jo bre motër veç për bukë. Po për, për tonat, tonat që i ki. O Fadil, mos e ni veten keq. Ku i thot vllau motrës, po të bëj telashe. Ku e keni këtë fjalë? Po bre motër, po edhe unë pe di ju qysh i keni senet. Se ju ti që të konë pak ma shlirë. Ty be val, vallaj bilaj edhe mu as zonin nuk ma kishe ni. Hej, mos fol budallakina, aman i takom. Fadil, ngo motrën. Veç një copë bukë, ne paqa motra, kena me da për gjysë. Po, bre motër, po. O e lumja ti, E lumja ti që për atë zemër që shumë të bardhë e ki bre motër. Fadil, shyqyr që nuk je e mrena në zemrën e motrave, e me i pa qysh janë zemrat. e motrave për vllaznit e tyne. Po muj me marrë me men. Jo, kurrë s'un e din ato. Ti s'mundesh me e ditë. Se zemra motrës për vlla nuk është e bardhë. Jo, be krejt valla. Qe, shembull, a ka ma zemër të bardhë se ti? Ha? Jo se zemra e motrës për vlla shkrumohet, digjet e bëhet hi. E i lumi ai që ka motër. Shko tash anej, që gati është buka, që tash po ta shtroj edhe hajsh. Hajt, vlla. E prej krejt motrave, valla e jemja ma e mirë është. Hec bre shko anej, që ma e mira.